Po kjo që më ndodhë është pa dëshirueshme për të gjithë ne, por na kam punu që të mbrojmë komandantin. Këtu s'kena janë pa nevojsh me njësinë speciale se janë suname, njësia speciale është për tjera gjëra, për terrorizëm, për suverenitet Kosovës, e ju në orën skenaraj për një incident shumë i vogël, një kafeteri që mund të quhet kafeteri e Rakis aty, do të thotë një incident shumë i vogël me lëndime shumë të vogla, shtyren disa njerëzve, këto që bëjnë është e pa kuptim për neve gjithë. Po vetë me prurën e njësi speciale kanë bërë këtë shtatë, po mos të vikës njësia speciale, zotë Lushtaki do të ishte këtu, as ne do të kishte nevojë më orë fare, po vetë kanë bërë të madhe qeveria dhe Ministria e Punës Brendshme. Për tje, njësia speciale ka qenë tu, çfarë mendimi keni për këtë rast? Njeri më të mirë s'ka në komunë skenerojt. Veç po presim me dalë, Samia. A presim me dalë i pafajshëm? Normal. Arbi mbrojt, u që kënë edhe sen që kjo, e ka rrejnë i zagart vetë vendosi, s'kur që su bo sen. Ata janë shpijuna, nuk i thohet njeri i Serbis ati si e ka dhonë krejt jetën e ka dhonë për këtë vend. Po normal që kjo i pafajshëm më gjithë, sen kur që su konë. U konë një shëplak, sen së shtaja. Veç ta kanë marak me botë të madhe tash për fëshata, për... Po i Albia ju ka punu gjithë për Serbia, tu punu edhe punën për ta. Gjithsesi, i përkro Sami Lushtokun edhe pa drejtësi që për i bëhen. A ka frimi e majran, se njeri ka plumat e shko në trup, me i tho je Serb. Kjo frimi se s'lejot, kjo s'ndodhë kërkun, kjo ndodhë veç të na. A mendoni që ka me dali pa fajshëm? Që që mendoni? Gjithsesi pa fajshëm, për Samia nuk është i merët me këta. Vagamunda. Samia ka luftu, është general. Samia i ka 90% vota në Skenderoj, s'ka asë një Skenderoj si përkra. Veç aj që s'mërcenin vetën shqiptarë.